Ngjarja rënd regjistrua në fshatin Vreshtas, ku Shpëtim Çuka ka plagosur djalin për motive të dobta. Në dëshminë e dhënë, Shpëtim Çuka tha se ai e plagosi djalin pasi ky fundit nuk pranonte që të shkonte në shkollë. Për mediat foli Gjagjaj, djali të mitur, duke pohuar se i ati shpesh ankohej për djalin e tij. Për një punë telefoni janë dhënë ata, di? Përse për telefon? Për shikon te TikTok e ai ati ja mori, ja thivi. Jo, ankohet, ankohet, po jo për këtu. Për këtë çfarë ankohet për shemb? Po ja, vetëm shkolli i e pleka, në shkolli i plekas. Po pun telefoni dhe mori e ty, vjet, di. Banorët e fshatit thonë se familja Çuka ishte e rregullt dhe nuk njihen si persona problematik në zonë. Shumë të mirë bre thash. Edhe i jati edhe i biri. Keni dëgjuar që të kenë patur konflikte jo, me herët? Jo. Mbremi familja vinin qande e lart, tatë e birë të dy, po ikin për në shtëpi. Vetëm këtë djalë ka? Këtë. Ta që ku e njënë se si ka arrije po më bëllëtem e kam në palatë ja këtu. Po jo bre asë njërë. Djali shkonë të regullisë u shkonë? Shkonë të regullisë, djali mirë edhe, ka të mirë janë krejtë ata. Ja, të mirë janë, për ne të mirë janë. 15 vjeçari po merr mjekim në spital dhe është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa babai i tij është shoqëruar në komisariat për kryerjen e veprimeve proceduriale.